Duket se Shqipëria i ka kaluar ditët e saj më të vështira të pandemis, por mbetet ende frika e rasteve të reja të variantit Delta në Kosovë dhe Maqedoninë e Veriut. Dhe pikërisht për këtë do flasim sot një lidhje të drejt për drejt me zotin Egzon Ademi, kimist, asistent, profesor në Universitetin e Tetovës. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranuat. Atëherë na tregoni pak më tepër se si është situata pandemike në Maqedoninë e Veriut. Po, pavarësisht është situata e njëjtë edhe në Maqedoni, paraqiten rreth 1, 2 deri në 4 raste në ditë maksimumi në këto 2 javë, 3 javë të fundit. Duket situata më e qetë se muajt që kaluan. Ashtu edhe ju siç thot, do me thënë, jam paraqitur 2 raste me variantin Delta. Nga jo që di unë më duket ka edhe në Kosovë një rast, duhet teksuar se variantin Delta mund të zbulohet vetëm në vendet apo lokacionet të ndryshme në botë ku bëhen sekuencime, dhe vetëm sekuencimi është metoda e vetme cila mund të detektoj apo të dalloj variantet ndërmjet rasteve pozitive që dalin, te rastet pozitive me COVID. Prandaj, për momentin duke situatë e qetë. A qartë. Zoti Ademi, personat të cilët janë identifikuar tashmë me variantin Delta, a kanë pasur një histori udhëtimi më përpara? Po, po. Janë, ashtu edhe ministri, si që ta ministri qëndetësis, të dy rastet, njëri pas tjetrit kanë ardhur, nga ja shtetit kanë qenë punëtor si që duket në disa vende aziatike, janë transportuar me aeroplan dhe të me dhanë rastet kanë qenë të gjurmuara, është izoluar dhe kanë qenë të shtruar në disa spitale private më duket, por jashtë rrezikut për jetën, ndoshta tani janë liruar edhe nga spitali, rastet të me dhanë ato dy që ishin. Pas atyre nuk ka pas në një raportim për variantin Delta, me gjithë se Maqedonia është shteti dytë pas Kroacisë në Balkan që sekuencon më shumë mostra ndërmjet rasteve pozitive që dalin, por për momentin ende nuk ka të dhëna se ka ndo një rast tjetër. Ndërkohë me vaksinimin, si po ecet? Për para 5 ditësh ka ardhur një stok i ri, dhe thani, vaksinave, ka rreth 600.000 vaksinat tani, 500.000 Sinovac dhe rreth 100.000 Pfizer, dhe çdo javë vin nga 12.000 mesatarisht Pfizer vaksina, po ecën këto 3 ditë ka nisë me ritme shumë të mdhaja, si në Shqipëri që ishte fillimi i vaksinimit, nga 13.000, 12.000 në ditë vaksinohen, dhe tentohet që, do me thënë, qëllimi është që gjatë kësaj verës të vaksinohen ajo të arrijet e kulmi mbi 70% e popullsisë, sepse edhe është nevojshme nga variante që shpërndahen, që përhapen, parashtyrë se si që duket nga të dhënat e fundit, vetëm vaksinimi me 2 doze e bëmbal varianteve të reja. Cilët persona kanë pasur prioritet për të vaksinuar? Për të vaksinuar, dhe me thënë, prioritet ka qenë në atë portalin e registrimit, dhe me thënë, janë paraqitur vetë persona që kanë dashur, ka pasur rreth 400.000 të registruar, mendoj se në bas 2 javë do përfundoj me ato, dhe në ndërko, dhe me thënë, po vaksinohen edhe punonësit e arsimit të gjithë, mësuesit dhe punonësit tjerë të arsimit, dhe me thënë që kam prioritet për arsye se këto 2 javë me ndoj të kompletohet edhe me mësim dhënësit, sepse duhet në shtator të njësë mësimi fizikisht, ashtu si që shprej dhe Ministri Arsimit, dhe pasta janë kanë baru, dhe me thënë edhe grupë moshat më të vjetra, rreth 60% e grupë moshave mbi 60 vjetë janë vaksinuar, dhe ato me smundje kronike dhe me smundje shëqyruse më të rëndë. A ka pasur nga ata që kanë refuzuar të vaksinohen? Shikoni, ka që refuzojnë të vaksinohen, si në të gjitha vendet, por në Evropën lindore
ka një mas refuzimi më të madhe, ashtu si që ishte një analiz nga Gallup International, tregonte se vendet tre shqiptare në përgjithsi, vendet Evropës lindore, Rusia, kishin mbi 50% refuzim. Por me kalimin e kohës, kur kanë ardhur më shumë vaksina, kur vaksinat tani janë në dispozicion, është ulur kjo fash dhe e refuzuesve të vaksinës, tani kam rritur të grup moshat më të reja dhe refuzimi mund tjetë me i madh, mirë po ajo që shohim është se vaksinimi shkon si pas planifikimi, sepse nga 13.000 në dit që vaksinohen, mendohet të shkohet deri në 15.000, është një shkallë e lartë dhe mendoj se deri në fund të verës në këto vendet në Ballkanit do arrihet, do me thënë, ajo që duhet, por theksoj se duhet të ketë një kampanjë me mirë informimi, që mos të dominoj keq informimi, sepse tani do mbrojë fasha e grupmoshave të reja që mendojnë se thonë ne edhe ashtu e kalojmë Covidin, që nuk është e vërtet, sepse është mënyra e vetme për të vazhduar jetën, ekonominë dhe punët mbashkëtorit, që mos vinë të ndonjë val tjetër. Zoti Ademi, ju falenderoj për komunikimin e drejt për drejt. Faleminderit edhe juve.